Ja, na jetojmë na dy. Edhe një djalë e kemi të feju. Po sa shvish, trive mi u pengu, edhe neve mos me na pengu trit. Se rinia e sotit është problem. Na dhe pse jemi të ndam, pra bojmë për ta. Në djemë. Pa, i kontrolloj. Në djemë. I kontrolloj. Unë e kur zhjona në mëngjes, tham, qo i fitorit, qo e mbar, se të pret një dit e bardhë. Edhe këto tre atlet mendojnë kështu, që kanë nuset e mija, që kanë? A e mëngon diçka? Kur gjo si mënga, nëse dojmë a bo një respekt një kafe, dhe pse kafën të shepim në për lokalje pipi i mëngjes, një respekt, mirë, falim derit, nëse jo, ato për vejtë e kanë edukatën e vetë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, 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 shumë mirë. Qështë përhaloni? Mirë. Përshëndetje për juve. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, falim derit. Qështë përhaloni? Mirë. Mirë. Po shojmë bashkë, keni qift? Po. Qësta vite? Full. 38 martesë edhe një 5 kështu? Po më thonë? Po. Po që shumë paske, 5 vite të jumë paske të najtë, Po, po. A më të rikonë? Si jeni njëftu? Kemi qenë shkollë, shkollë të mesme. Shkollë të mesme? Po, si shkollë kemi qenë, ha, pastaj. Ma vonë, mas 5 viteve u feju, mu martum. A kemi du që shkollë bëhet person jetës? Si e paske të vëllu herët? Normal, normal, në atë ko, ka qenë ashtu, dhe tash pëmarim pak ma letë. Martesën e ndamjen e... Pse më donë ma letë këta të rritë pëmarim, tash ndamjen e martesën? Pse s'u mendojnë largë? Si po shetë divorcin kohet fundit, që është i madhë, më me thonë, do shta u bo trendi këtë divorci tash. Po, si isha të themë, nuk u menojnë shumë për fmi, femnat kanë marë prioritet më të madhë. A shkohë mire femnat që kanë marë prioritet më të madhë, si pas të e? Po, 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 pa tjetër, tash, kanë marë në tjeta drejta, ti kanë njerit e veta, s'pjo pengon kërkush, po ku përvje punat e divorci, pak fmit kër po janë mes, është e dhimshme. Do shta dhe pasujet ma shumë i kajnë fëmija këtë mes? Normal, normal, pasujet i bajnë fëmit. Pas këtë 3 dekada, bashkë, më nërgoni që këto vite, si kanë qenë për juve? Me sfida, po tash është mirë shumë. Keni pas sfida? Po normal. Ti e ka qenë sfida maj matë që keni pasur? Po ditje e fëmive, mi shkullu, mi avansu, mu punsu, si gjitho prind që i ka këtë obligim. Po kështu është atë vita keni pasu që atë kohës bashkuri, ma një dërëm jo? Ka pasën. Ka pasë atë vizë, ka pasë gjithë. Po mirë, i kemi të i kalu. Po mirë të i kalu? Këto, që ka duhet së të pasi u bëjnë? Dashuri e fort. Dashuri e fort. Durimi malë. Durimi malë. Po bavim e shkoj qëto? Durimi si ju. Vaq durim, po më duhet tash nuk ka shumë me të shifteve. Durimi pak u humë? E, jo pak, po shumë, shumë. Sa është ndryshu. Ka ndryshu si pas të jetë ashtë? Koha, e ka bëtë vetën. Nuk është, respekti që ka qenë nuk është. Dashuria që ka qenë nuk është. Gjithë shra për më duke të falëse, mu për më duke të. Nga si që e në konë nuk janë mo. Nuk e dishë, mu më duke të pak më mbrapshtë. Mu më duke të. Është e më rabim, ama. Me të mytë? Kemi pas kushe shumë ma pak, po kemi jetu ma mirë. Kemi jetu nga truktimin ma mirë me njerës, me tafër, me dheja, me gjitha. Ta shfa kushe shumë atë avancume. Na si, nuk shë shiko, sikur ma herë që kemi pas. Me shumë pak kemi knas ma shumë. Ta shkor kushe shumë atë mira, na si jam a e vogël. Mund duket, është e më rabim, po. Unë e shë pekande ti ma shtët. Në varët për personit që shë shë jetër, nëse shë me një sytë bukur, dënë me jetu bukur, dënë me jetu e lumëtër. E zbukurën vetën vetë, e lumëtërën vetën vetë. Në gjithë atë mirë është, kanë orë kushet mira për rininë, ta shë e liberalizimi, le ta shojnë, le ta gjenë vetën, nëse kemi pasë të sëndë. Këta e kanë shansin. Me gjithë vetën, dikush jashtë, dikush mrena, ta shë edhe punë ka ma shumë edhe gjitha. Ju fëmi keni? Po. Sa fëmi keni? Tre dje. Me e gjonë. Tre dje, vajzë nuk pasë? Jo. A mbetë Marokës s'keni vajzë?
Mu jo se e kam. I kam dy mbesat bukra, të mira, njëherë për njëherë po ma zavendsojnë dashurin e vajzës, e matutje. Vec se është munges? Pa. Së mundi me thora, po? Pa, munges, po ato i kemi shumë afër njëherë për njëherë, dhe një sa tritën. E më nëjë që vajzat e në matofër, da, për prind? Po, po, matofër, ta janë shumë. Ja dhe djemët janë dashur, po ata e mojmë pak si mrena, nuk e shprejnë dashurin ashtu si vajzat. Shtu e një po vjenë, Po. Kam besën. Në gjysh. Me që ceket ju? 13 vjetë. 13 vjetë. Po. A më dërgoni jetoni me nusën? Jo. Na jetojmë në dë. Edhe një djale kemi të këju. Jetojmë në Vanesa, janë domë. Dëdë majtë, më bartu me fmi. Na jetojmë me tretin, ashtë i feju. Edhe ajë si të martohet. Edhe ajë si të martohet e kemi në Vanesën tonë, që të që rehat, më rekullit. Qekat me kohën, taman. Mos mi pëngu asë. Po, ja, jemi të hec me kohën. A du të praktikojnë kretë këto, familjat, a du të praktikojnë gjithë këto? Që mos mi pëngu të rritë. Po, pa tjetër. Shqit po. Po, sa shvish, të rritë mi u pëngu, edhe neve mos me na pëngu të rritë. Se rinia e sotit është problem. Se, kohë të fundë, nuk i dojnë shumë vjerat, vjerit për gjithësi. Nuk kanë dëshirë mi pas të ofër. Nuk kanë dëshirë, qashtu ja mërmenja se gabim e kanë. Se prap ju nevojitëm. Na dhe pse jemi të ndamë, prap bojmë për ta. Me djemë. I kontrolojë. I kontrolojë. I dhe se jemi ndamë me djemë. A ju ndëgjojnë, edhe pse ndojnë. Mia, kështu. Po, ndëgjojnë, po prap, une për veti mendimin te me shprehi. E japë. Ta ne ata... Qështë e marin, po mirë. Mirë, shëndetin e kanë, punojnë. Qështë rekomandu qështë të reja, këtë rritim? Unë e kurzionan më nxesë, thamë, që i fitore që e mbarë, se të pretë një ditë e bardhë. Edhe këtë të reja, këtë mendojnë kështu, si që unë më nxesë, edhe besoj që s'kanë me pas probleme, asë me vjeri, asë me kërkanë. Ta këqyrim punën e vetë, pa drejtë më zbojnë, më s'ofendojnë. Mos të hynë, që ka tjetër? Për juve? Njëjtë, me mendu mirë, me s'jelë mirë. Që kanë nuset e mija, që kanë? A e mungon diçka? Kur gjo si mungon, nëse dojmë a bo një respekt një kafe, dhe pse kafën të shepim në për lokale, pipim në gjëzë, një respekt, mirë, falim derit, nëse jo, ato për vejtë e kanë edukatën e vetë. Edukata... A më në që dukate në merë për familjes? Po. Dukate është bazë për familjes. Po, edhe këto të reja tash mujna me gabu se ndryshojnë dukaten. Qysh pëdojnë vetë? Qysh pëdojnë vetë? A është e mirë kjo? Jo, as pak. Sa për marrë këshillat e matë vjetërve këto të rritë? Për besë, na jemi të falinderum shumë prej nuseve, na ka beku zotë i kemi shumë të mira dhe nuk kam shka plasë. Nuk kam shka plasë ma të tje. Mërë përshëndet shumë, uroj këna që shëndet, dheri në primën e fundit. Falim nderit. Falim nderit, që rime, punë barë, suksese. Shumë falim nderit, këna si që takumë.